Sigurisht që e mësuam tani besoj të gjithë. E mësuam që ekonomia nuk është thjesht dhe vetëm e lidhur me çfarë bëjmë ne këtu, por me çfarë ndodh edhe larg nesh. E mësuam këtë gjë me pandemi, që na erdhi këtu nga larg dhe pastaj u impaktuam njësoj si gjithë të tjerët. E mësuam me luftën në Ukrainë që është larg, por goditi në mënyrë të drejtë për drejtë çmimet e energjisë. Dhe po e shikojmë prap me naftën, që po ndikohet nga lufta në Iran. Megjithatë, nga ana tjetër kemi mësuar, besoj ne po besoj edhe njerëzit kanë mësuar një gjë tjetër, që ne nuk rrim me duar kryq edhe thjesht të themi që shiko tani kjo është situata. Sepse qoftë me pandeminë, qoftë me tërmetin që ndodhi sepse ishte një forcë madhore, qoftë me luftën në Ukrainë, ne kemi bërë reagime të cilat kanë lehtësuar njerëzit dhe kanë ndihmuar që ekonomia të mos rrëzohet. Jemi i vetmi vend, tani njerëzit mund të thonë si duan, por ne jemi i vetmi vend që kemi ulur çmimin e energjisë. Dhe kemi ulur me 10%. Për ata që e paguajnë energjinë, dhe sidomos për ata që faturën e energjisë kanë pjesë të një kapaciteti shpenzimesh që nuk është shumë i madh, 10% nuk është pak. E kemi ulur. Me naftën kemi hyrë në veprim dhe siç e keni parë me bordin e transparencës, kemi filluar ta diktojmë çmimin, por në ndërkohë jemi duke u përgatitur për një ndryshim të madh, të cilit përsëri duhet i vinte koha, se nuk mund të bëhej thjesht sepse ne donim ta bënim, po duhet të krijosh disa kushte që është që të futet edhe shteti në këtë treg dhe shteti duke u futur e para të garantojë rezervat për çdo rast, se bota është shumë e madhe dhe gjithmonë më shpesh po rrotullohet në drejtimin e gabuar. E dyta, të ndikojë në çmimin e naftës, duke e sjellë atë në parametra të arsyeshëm, sepse shpesh herë nuk është në parametra të arsyeshëm. Dhe po ashtu, ne po përgatitemi jo vetëm që të futemi në atë treg me një komponent shtetëror, por edhe që të fusim në tregun e naftës disa risi që kanë të bëjnë me kapacitetet e reja teknologjike.